Drejtoria vendore e policisë Shkodër ka finalizuar operacionin policor të koduar Livalle 3 në kuadër të hetimeve për veprimtari kriminale në fushën e vjedhjes dhe armbajtjes pa leje. Si rezultat i operacionit u arrestua shtetasi Ornaldo Qerenishta, 19 vjeç, banues në Shkodër. Arrestimi u krye pas kontrolleve të ushtruara në zbatim të vendimit të gjykatës së Shkodrës. Gjatë kontrollit në banesën e tij, shërbimet e policisë sekuestruan në cilësinë e provës materiale 164.300 euro të dyshuara të falsifikuara, municion luftarak, 8 aparate celular, një sasi lëndë djegës e një automjet që dyshohet se është vjedhur në qytetin e Fushkryes në vitin 2019, si dhe 2 targa automjeti që dyshohet të jenë vjedhur në Tiranë në vitin 2025. Operacioni u zhvillua nga sektori për hetimin e krimeve të rënda në drejtimin e prokurorisë, në bashkëpunim me seksionin për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare dhe Komisariatin e Policisë Shkodër, me mbështetjen e forcës së posaçme Shqiponia dhe forcës kombëtare të sigurisë njësia Shkodër. Kontrollet u kryen edhe në banesat e disa shtetasve të tjerë të dyshuar për veprat penale, vjedhja dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit në lidhje me operacionet e mëparshme të koduara Livalle 1 dhe Livalle 2.